Dy vjet pas zgjedhjeve të qershorit 2013, Partia Socialiste pranoi të zbatojë marrëveshjen elektorale të atij viti me Demokracinë Sociale, duke rikthyer Pascal Miller në koalicionin e majt. Është në vijim të marrëveshjes së nënshkruar para dy vitesh për bashkëpunim elektoral dhe bashkëqeverisje, dhe një pjesë e dytë e marrëveshjes është një bashkëpunim i ardhshëm në pushtetin vendor pas zgjedhjeve të 21 qershorit. Dua të theksoj në emër të Partisë Demokracia Sociale se qysh sot ka filluar zbatimi i marrëveshjes para dy viteve. Ndonse nuk dha shumë detaje mbi bashkëpunimin me PS në zgjedhjet vendore të 2015-s, profesori i PDS-s tha se të dyja partitë do të paraqiten me kandidatët e vet për këshillat bashkiak. Do të kemi një bashkëpunim jo për këshilltar bashkiak, çdo parti do të garojë vetë për antar të këshillave bashkiake dhe Demokracia Sociale është e përgatitur të garojë me sukses për antar të këshillave bashkiake, por kemi rënë dakord që do të bashkëpunojmë pas fitores në zgjedhje në të gjitha bashkit që do të ketë aleanca jonë e përbashkët. Pak minuta pasi Tauland Balla shprej optimizmin se do të gjente gjuhën e përbashkët edhe me Vangel Dulen, PBDN-ja njoftoi se nuk do të jetë pjesë asnjë koalicioni. Partia Bashkimit për të Drejtat e Njeriut, në përfundim të komunikimit me forcat e tjera politike, aleatë dhe jo vetëm, ju komunikon vendimin se në zgjedhjet administrative të 21 qershorit do të kandidoje vetme, jashtë koalicioneve të majorancës dhe opozitës. Të shtunën, në datë 25 prill, Këshilli i Përgjithshëm i Bashkimit Demokratik të Minoritetit Etnik Grek, Omonia, do të bëjë përzgjedhjen e kandidaturave për bashkit ku jetojnë tradicionalisht dhe në numër të konsiderueshëm pjesëtar të këtij minoriteti. Vendime këto që do të miratohen në mënyrë definitive nga strukturat drejtuese të Partisë Bashkimit për të Drejtat e Njeriut. Duke ruajtur ambiguitetin, partia e drejtuar nga Vangel Dule nuk përjashtoi bashkëpunime me partitë ndryshme në zona të veçanta. Paralelisht, deri në përfundimin e afateve ligjore, PBDN do të ndjek nga afër situatat lokale në bashkitë të veçanta për të evidentuar mundësit të ndryshme bashkëpunimi me forcat e tjera politike. Socialistët kanë qenë të gatshëm t'i lënë PBDN-s bashkitë e Dropullit dhe Finiqit, por Dule kërkon edhe Himarën, ku PS do të rikandidoj kryetarin e saj, Gjergj Goro. Për këto bashki, ditët e fundit PBDN ka qenë në bisedime edhe me demokratët.